Sinoptikanët kanë folur në lidhje me situatën meteorologjike në vazhdim. Ata kanë bërë të ditur se situata është kritike sidomos për Shkodrën, ku rreshjet do të pushojnë por do të vazhdojnë ditën e martë dhe deri në pasdite së mërkurës. Rreshjet e Shiut do të jenë prezente edhe në jug, duke parashikuar një përkeqësim në qytetet e Vlorës, Gjirokastrës, Tepelenës dhe Përmetit. Në orët e vona të së mërkurës do të ketë ndërprerje, por mëngjesi së njëjtës do të raportojë akoma edhe më shumë probleme. Në jug të vendit do të ketë raportime, por nuk do të jetë aq alarmante krahasuar me Shkodrën, Lezhën, Krujën, Durrësin apo Tiranën. Pas të njëjtës nuk priten më rreshje shiu për disa ditë me radhë, ndërkohë që do të ketë një rënje të temperaturave që nga mesi javës pritet që të kalojë në vlerat negative një pjesë mirë e zonave malore, ku tashmë në disa prej tyre, si në Theth, ka filluar edhe dëbora. Sa i takon qarkut të Elbasanit, duket se situata është e normalizuar.